Nëse ka dikush do një pyetje të rëndë. Përsëri Për Isra'in dhe Mirajin, do të përmendi disa pika shkurtimisht, është ndodhi e madhe, që me të vërtet ja vlen që të ndalim i disa ligjerata dhe të plota dhe të tëra, ta shpjegojmë ndodhin e Isra'in dhe Mirajit, dhe është shumë fatkeci e madhe, që ndodhi e Isra'in dhe Mirajit neve na kujtohet vetëm një natë në vetë. Kjo është fatkeqësia e madhe dhe me të vërtet na si hoxhallarë dhe si musliman në tërsi duhet pas parasysh se është në nënçmim për historinë islame që nata e Isra's dhe Mirajit të përmendet një natë në vetë. Është në nënçmim. Shkaqet janë të shumta, por në vetëm një shkak ka me përmend. Se në këtë natë na është obligu një adhurim, i cili adhurim është ndarës mes teje xhenetit dhe xhehenemit. E ki këtë adhurim me lejnë Allahut e xhenetli, se kije xhenemli. Është namazi. Është adhurimi më i madh, dhe është i vetmi obligim dhe adhurim i cili është obligu mbi 7 kaqej. Pa ndërmjetësim. Ku mes pejgamberit sallallahu alejhi dhe Allahut azza wa jalla kishte vetëm drita e Zotit. S'kisht diçka pengesë tjetër. Ishte pengesa e vetme drita e Allahut azza wa jalla. S'kisht kur një farë perde tjetër. Kur një farë pengesë tjetër. Sikur mos kishte qenë ajo perde gjatë obligimit të këtij adhurimi, Allahu pejgamberi sa sëm do ta shifte Allahun subhanahu wa taala. Por kjo perde e pengoi. Kjo dritë e madhe e pengoi. Edhe na e lom që këtë ndodhita përmendim vetëm njërë në vetë. Nata Isra's dhe Mirajit ka ndodhë për tre shkaqe dhe ka ndodhë mas dy ndodhive të mdhaja, dis provave të mdhaja që i ndodhën për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Nata Isra's dhe Mirajit vjen mas dekës Hatijës radhiallahu anha që tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë vit do të thotë u sprovu me një sprovë të madhe që i ndan nga mesi i tij krahu i djathtë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ishte gruaja vet Khadija radhiallahu anha. Dhe këtu e themi me plot guxim mërzinë e madhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e kishte do të thotë shkaku i vdekjes së gruas së tij. Që disa muslimanë gabojnë dhe mendojnë se është burni me thonë mas vdekjes së gruas shqyrur atova një shërë ma pak. Jo vëllaj. Nuk është ishë mare me thonë, jam mërzit pëse më ka ndru jetë gruja, pëse më ka vde gruja. Hitë së shmare. Se historie ka shënu mërzin e pengamerit sasënën për Hatijën. E dyta mërzit që i ndodhe pengamerit sasënën, ishte edhe rahja e ti dhe përgjakja e ti në Taif. Dhe pengamerit sallallahu alaihi wasallam nuk u mërzit pëse e rehen atë. U mërzit se ata e refuzun fejnë Allahun të azze me gjellë. Sepse si kur se t'ishte mërzit për vetë vete do të kishton me laqës, bashkoj di kodrat edhe zhduke Taifi. Taifi është qytet me zdi kodrave të mdhaja. Dhe me laqëja vjen dhe i thot, ja Resulullah, të marë, t'i bëj bashkë të di kodrat edhe t'i zhduke. Param dhe kur bon bashkë dikodra, a jetë diçka mes atyve dikodra, si jetë kur gjo. Për nga mejë, sa sa më thotë, jo, lene. Ndoshtë të thotë, në dikush nga bitë e timve, ka me dal, i cili ka me edhru, Allahun azrëgja. Mas të timve, din do dhive të mdhaja, ndodhë, uftimi Isra's dhe Mirajit, që për nga mejë, sallallahu alaihi wasallam, me marë dhe me largu prej Mekës, me nxjerë me një uftim, i cili është madhështor, i cili uftim dhe thotë, ka me largu pak për nga meri njësa sëllem prej një vendi ku ka probleme dhe telashe, ka me largu për nga meri njësa sëllem prej një vendi apo prej një kohë e ko është duke jetu vështërsin nda vetë, në atë kohë edhe me kasit, u kësin kundra për nga meri njësa sëllem, ju dini fortmi se pak pas Taifit ndodhja dhe leja për shkurje në hijret, do të hijreti ka ndodhë mes Taifit
dhe pas i thrasht dhe miraxhet. Gjithë kjo ndodhi tregon se Allahu Azza wa Jall dashte që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më ia dhon një përkrahje, më ia hek një mërzi dhe një telashe. I çoi do thot një krijesë, e cila krijesë ishte veçantë, e kishte emrin Burak, me emër të veçantë, me fizionomi dhe pamje të veçantë, me shpejtësi të veçantë, me specifika të veçanta. Për një pejgamber të veçantë, me një kohë të veçantë. Me një kohë të veçantë dhe me një situatë të veçantë. Dhe ja mundësoj të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të udhëtohej do thotë në Kuds, Beitul Maqdis. Dhe atje me fuqinë e vetë Allahu Azza wa Jall, ja mundësoj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që del imam dhe pas ti të falën këtë pejgamber, fin Ademin alaihi salam, deri në Isa alaihi salam. Ai të bëhet imam i gjithëve. Që do me thonë se muslimoni kur ka telashe dhe probleme, dut me këshirë mi dhonë për krahje. Dut me këshirë dhe thotë me largu pra pak prej atinve problemeve, qoftë me muhabet, qoftë duke andru qytetin, duke andru mahalën, duke andru katunin, duke andru shtetin dhe kështu me radhë. Qësa këto e nërësi dhe mesajë që na i marim nga dodhia e Israës dhe Miraxhit. Dhe Allahu Azza wa Jall ja mundëson pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të udhëton do të thotë me burakun, i cili do të thotë burak është krijesë do të thotë që nuk i ngon as magarit e as kalit, që është pak më i madh se magari e pak më i vogël se kali, që ka do të thotë specifika të veçanta. Dhe sidoqoftë ja mundëson që të kaloj 7 katë qej dhe deri diku të ston me Gjibrilin a.s. e pas një kohë edhe Gjibrili a.s. të tërhiqet, që me tregu rëndësinë e udhëtimit, që me tregu rëndësinë e detyrës që ka me marë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që me tregu se kjo obligim i madh është një për një është i veçantë për një pejgamber të veçantë, për një umet të veçantë. Namazin këtë formë që i kemi na, se ka pas asnjë umet para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se ka pas asnjë pejgamber para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky lloj obligimi në këtë vend, në këtë mënyrë si është obliguar asnjë pejgamberi para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe natyrisht që ndodhin e dinë fort mirë nuk duam ndal kthimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam disa herë takimin me Musën a.s. me Musa a.s. si e mëson për nga meni s.a.s. e gjithë kjo ndodhë prej qedit të 6 mbi qedin e 7. Dhe të kësejt, kur vjen se në qedin e 6 e takon për nga meni s.a.s. Musën a.s. apo? Ashtu si dinë Allahu subhanu wa ta'ala. Kjo është gaj për neve e jonë është vetëm me besuket. Ajo që është më rëndësi se për nga meni s.a.s. kur kësejhet në Mekke është një sprovë e madhe dhe është një ngritje e madhe për dika, sprovë e madhe për ata që nuk e besun dhe ngritje e madhe për atë që e besun. Ebu Bekri radhiyallahu anhu deri në këtë zaman, deri në ndodhinë e Israës dhe Miraxhit është ujtë Ebu Bekër. Epitetin Siddiq e ka marë shkaku Israës dhe Miraxhit. Mushrikët e Mekës e morën vesh se ju kam tekti Muhamedit me folë diçka dhe thënë hajde që kemë të lujmë pak me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kur morën vesh se kjo është të thonë se është shkonë në Israë dhe në Miraxh, se është shkonë në Beitul Maqdis për një natë dhe është këthi. Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam atim ju thënë Beitul Maqdis se ata e dishin ishte vendit cidi u dike nga anë e Arabëve. Sikur se me ju pason 7 kaqesen, do të kishin për ata e pa njohur, por çka? Ju tha në filan vendin, në kutës jam konë, me Gjellë Laksa. E ata mirë than, na i përshkruj neve me Gjellë Laksa. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e përmenin hadithe, thot vallahi, thot, kur vetën mansiklet se kam një. Kur vetën mansiklet se kam një.
Ma keq, ma nëzorë se kam një asë njëherë. Se sa në këtë moment kur më thanë, në e përshkruj neve si duket me Gjidul Aksaja. Sepse në e dim se uthimi për nga meri së sërë me Gjidul Aksa s'ka qenë turizm, s'ka qenë me ndejt ati me jave, me net. Ka qenë kalim. Kalimësit e ka pa me Gjidul Aksa. E ka, va ka falë namazën gjithë për nga merve dhe ka hetë. Ajo që është në detaje që e ka pa kadal-kadal, ka qenë uftimi mes ka të shtetë dhe të gjash dhe takimin më Allahun Azogjen. Se disa herë është këthia, po. Ate ka pa mirë, që uftimi shpesht. Kuse me Gjidul Aksan ka qenë kalimësit. Sot për nga meri, sa sëllëm, e Allahu Azogjen. Më ndjeri para syve me Gjidul Aksan. E shifësha para vetës me Gjidul Aksan. Dhe ata për çdo pyetje që ma banin dhe më thonin, na trego për filan dritarën që gjindet në filan kandin. Thot Allah ma më mëndësikje që me Gjidul Aksan të më kthehet ka e kandin dhe unë të ashoat kand dhe t'i tham në filan kand është dritarë e cila duket kështu e kështu. E në kanë thonë, në kanë veçin në filan dritimin çfarë dere gjindet, apo çka gjindet. E Allah ma zogjen ma kthejke me Gjidul Aksan ka i kand, ka i dritim e unë e shifësha dhe u përgjithësha. Sot, sa që ata meten, sa që ata meten pa tekst, për nuk është me kaq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ato i than, neve, jemi të e prit një karavan që vjen prej Mesjidul Aksas në Mekke. Sot, ma i si ti pas ke shku dhe pas ke ardhë. A i ki pa ato? A i ki pa ato? Sot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, pa, thot, i kum pa. Në filan vendin, thot, filan devja, e ka thi i koman. Edhe qaja, i ka vanu pak për i ustimit. Edhe këto si besun, me gjithat si besun, prap, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe shkun dhe i than e Ebu Bekrit, radhiyallahu anhu, o Ebu Bekr, a Ebu Dala, jat, a shoki jat, kështu u drejtu. O shtu thonën se pra u makonën në aksa, e kanë dzirë shtë një budalaki të rej. Ebu Bekri, radel anhu, thot, ma i si a i thot, pas ka kona. Dhe Allahu Azzawajal, prej që ati momenti, e quajt Ebu Bekrin me epitetin es-siddiqi. Es-siddiq. Dhe e mure epitetin es-siddiq, i sinqerti, i besueshmi. A i cili e besoj në ndodhin e Israës dhe Mirajit, pa e ndëgju nga goja e pejgamberi s.a.s. vetëm se transmitojshin se Muhamedi s.a.s. ka thonë, a i tha që ashtu ashtë. Kjo është shoqni e sinqertë, kjo është shoqni paprapavia, kjo është shoqni e kullume, dhe shoqni dhe të plotë. Dhe besnikria e plotë nga një shok besnik. Nga një shok besnik që rjedhke nga Ebu Bekri radhiyallahu anhu. O vëllezër, këtu ne kuptojmë një mesazh. Ky namaz i cili i ka 5 kohë, i cili shkruhet sa 50 kohë. Na i falem 5 namaze, na shkruhet sikur se me i fal 50 namaze. Do me thonë, ti kur e len një namaz, se kilon një 10 i kilon. Kur e fal një, se ke fal një 10 i ke fal. Dhe do me thonë se me çfarë guximi një musliman pa hinat se namazi është tyllë e fesë, pa hinat se namazi është nga obligimet më të obligueshme, pa hinat se na lënia e namazit në mënyrë krejt plotësisht është dalje prej fesë, pa hin gjitha këto. Si ka hije një muslimanit i cili musliman e din se Allahu Azza wa Jall këtë namaz e ka obliguar mbi 7 katë qej. Këtë namaz e ka obligu me një ustim të veçantë dhe specifik, me një kohë të veçantë dhe specifik. E ka obligu që për nga meri së radhama në mësërëm me a lecu dhe me a hek të lashët. Jo rasishtu ne përmenda se Israja dhe Miraj dhe obligimi namazit ka ardhen mas të lashët problemeve, se namazit i largon të lashët dhe problemet. Ta që të son shpirtin, ta rahaton trupin. Pra qenë ka për të mirën tonde, parimishtë. Dhe obligim i Zotit, obligim i madh, i veçant, me një kod veçant, me një vend veçant, mënyrë veçant,
Me shpërblimet veçanta, si ke mundësi me lanë? Si ke mundësi me s'me falë këtë namaz? Me qëfar ftyre, na e azgjësim dhe na shkalim këtë obligim të madhë. Vallahi s'na ka ije. Dhe mesajji ma i madhë që i miret nga Israja dhe Miraxhi, nuk është prala dhe gaçka që mundot dikush me tregu. Kesh, koj, i tha, që ka që plot, që ka që gurzi. Jo, vlezër, është namazi. Kret kjo stim, kret kjo ndodhi. Ka ndodhen me një qëllim. Me a obligu, për nga meri sësëm një obligim, i cidi obligim ka me rahatu atë dhe metin e për nga merit, sallallahu alaihi wasallam. Që do me thonë e kundër të qka është, lënje e këti obligimi është qëtësim. Nëse nuk je rahat, do t'jesh qëtësum. Dhe do të këshalu çdo musliman ta kuptoje mesajin e Isra's dhe Miraxhit dhe ta ketë parasysh dhe ta kuptoje njëre për gjithmonë rëndësin e faljes e namazit. Allahu na i pranov gjithve namazit dhe nabotin dhe namazit. Allah shpërblev, kjo është shkurtimisht sa mujta diçka rreth Isra's dhe Miraxhit. Kjo që ndodh, unë e mendoj se është gabim me lidh me hoxhën Irfanin, parimisht. Ky sulm, kjo luftë nuk është individuale, është kolektive. Ata dojnë me qumë mesazh. Dhe dojnë këtë problem me personalizum. Dhe me thonë, na kina problem me një hoxhë. Me filonis, ajo është i keqë. Na themi se ai hoxhë nuk ka fol nga mendja e vetë, ka fol më argumente. Dhe dyta, ato në këtë formë dojnë me shujt fjallën e lirë, që muslimani të mos këtë liri që mi pengu haramat. Këto është qëlimi, se sikur se ta këshim pas vetëm me njërë, fanë shumë letë i shmikonu. Shumë letë e këshmi zgjithë problemi. I këshmi thonë o gjësë irfonët, Allah ishë përbleft, largoj edhe shkate. Ama badjava, të një që një irfona largoj, problemi nuk është me irfone. Nuk është me mola irfone, në matë hoqët në dërshëm që është luan. I cede i dhe tëtë dushmanve të Zotit, dhe tëtë vajgjun kaftyra hiq pa perde. Oshte drejt e ti, ma i si thëjnë se ka demokraci, pëse dhe në me andalë, shprehin e lirë këti hoqët. Qakajnë? Pastaj, sikur se dikush ka të drejt që në mënyrë të hapt me promovu të keqen, në të njëjtën formë dikush tjetër ka të drejt që me promovu të mirën. Hoxha Irfoni aty në atë ligjerat, sa kam dëgjun dhe sa i kam pa, e promovon të mirën dhe ndalon nga e keqja, që e mendon se është e mirë dhe mendon se është e keqja. Sikur se ata kanë drejt me thirrën zina, me thirrën lakuritësi, me thirrën shfrenim, me thirrën dëfrim, me thirrën alkol, me thirrën me thirrën, pse na s'kemi drejt me thirrën të mirë? Kur ata kanë drejt me thirrën kundër vlera, pse na s'kemi drejt me thirrën në vlera? Dhe tham se ata nuk kanë problem me molla Irfanin. Kanë problem me krejt muslimat, me krejt neve. Na gjithë jemi me të mirën. E qida e mirë del nga goja gjdo hoxhe. E këtu në këtë rast edhe e mirë e cida del nga gjuha e hoxhe Sirfan, që lusim Allahun Azzavajal që ta ruj, ta nderoj dhe ta bekoj në veprimet e tia. Dhe themi që na jemi në përkrahjen e ti, dhe na musliman do ta mbrojmë atë me gjdo sen që kemi në disponim, që për momentin e kemi fjallën, dhe kemi mediumin e lirë, dhe na e shfrytëzojmë këtë fjallë dhe këtë medium, që mi thonë hoxhës Irfan, e veç për para se na krejtemi e mjëti. Allah e rujt dhe e bekoft, dhe e mundsof që të flet vetëm mirë. Parë më njërët. Unë do të kësha nëzit dikan që din me shkrujt mire, Allah i ka dhonë prirje për shkrujt, për me shkrujt, poezi me shkrujt dhe një poezi për këtë ndodhi që ka ndodhë. Kur mundet një dinsës me dal, me bo show kundra
hoxhës ndërum lartë përmendur, pse na musliman mës me dalë dhe të me jakthi me të njëtën formë, që dhe na me boj një show në mbrojtje të hoxhës. Këtu nuk është më mbrojtje e hoxhës i fanë, se unë po e përmendi me qëllim. Këtu s'ka të bëjë me individ, ka të bëjë dhe tëtë me parim. Ka të bëjë me parim. Se si kurse ata arin me amshel këti hoxhë gojen, kanë me amshel gojen dhe dhejtit. Ato këtë qëllim e kanë. Ata dojnë me andalë hovin dhe dhejtit islam. Ata dojnë të mirës mi thonë të keqe, të keqës mi thonë të mirë, edhe na kitë me thonën, që ashtu ashtë, kina që ka bëjmë. Ja, na kemi që ka bëjmë. E jonë është me tregu të mirën, si kur se tregojmë edhe të keqë. Pasi që jetojmë me një ko, ku thiren në ligjin dhe nenin të shprehurit të lirë, edhe na thirimi në atë ligjë dhe në atë nënë, dhe themi kemi drejtë mu shprej lirëshëm, dhe qdo kush me tregu qëndrimin e vetë, që e ka dhe të atë. Kur ka drejt dikush me dalë dhe me provu dhe të atë lakuriqësi, pislëke të ndryshme, pse nas kemi drejt me promovu të mirën? Kuse jemi kur thrasin në moral të mirë, thrasin në nderë, në promovimin e vlerave të mira, dhe të atë, pse kjo me qene keqe? Amarës ta.